Me aq sa më ka treguar mua jeta ime modeste. Njerëzit sa më shumë t'u japësh, aq më të mirë qenë të marrin. Po s'më pengon kjo fare. Nuk Krah shikoj. Le të jemi pak të sinqert me veten. Jam shumë e sinqertë. Çdo lloj njeriu, çdo lloj njeriu kanë, më thënë, e ka të nevojshme kur bën një të mirë, kur bën një të mirë minimalisht, kthehet. jo të kthehet. Minimalisht të shikoj mirënjohjen nga tjetri. Që ja bën. Po varet nga Minimalisht. Po varet nga pozicioni ku je, Shpend. Minimalisht. Po varet ku në çfarë pozicioni. Në Unë çfarë kam do lloj unë kam pozicioni? disa vite më shumë se ty. Jetë edhe punë. Të betohem që unë kam menduar gjithmonë që edhe pse nuk kam marr, ose nuk ma ka ditur dikush kur e kam ndihmuar ose kur e kam. Ore, unë kënaqësinë e ndjek e vetja kur e ndihmoj, nuk e kam problem fare. Po këtu nuk kemi debate kjo pjesa. Po s'më ka shqetësuar kjo mua gjë. Asnjëherë, të betohem. Të betohem, që nuk më shqetëson fare kjo gjë. Tani jeta është shumë e shkurtër për të marrë me tjetrin, ëh. Është relative jeta. Unë besoj që jeta është një Është relative. Është një pasqyrë që nuk reflekton kurrë atë që duam, por atë që na mungon. E ka thënë Kafka, Është e po bukur, është shumë e bukur. Po shumë e bukur është. Edhe.